Zonja e zotërinj ju përshëndes nga Ditari këtu na aty CNN kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Gjykata e Tiranës pushoi çështjen ndaj Lulzim Bashës i akuzuar nga prokuroria për falsifikim të vulave. Hetimet nisën për lobimin e demokratëve në Shtetet e Bashkuara për një foto të kreu të demokratëve me presidentin Donald Trump. Majoranca paralajmëron se nuk do të bëjë asnjë ndryshim në ligjin antishpifje pavarësisht kthimit në parlament nga presidenti Ilir Meta. Sipas kreut të shtetit po shkohet drejt censurës dhe autoritarizmit, reagojnë shoqatat e gazetarëve dhe opozita. Kryeministri paralajmëron aksion agresiv ndaj çdo prokurori e gjyqtari që nuk provon se pasuria e tyre nuk vjen nga krimi. Edi Rama foli edhe për koncesionet në shëndetësi. Nuk do të ndërpritet asnjë kontratë, tha ai. Mirëmëngjes, unë jam Arlind Disa, ndër të tjera gjatë ditarit do të ndiqni. Barkod dhe holograme personalizuar janë elementet e sigurisë për targat e reja. Nga 2 marsi, çdo blerës automjeti që nuk e ka regjistruar makinën e emrin e tij do të gjobitet deri në 40.000 lekë. Fituan turneun e tenisit në Australi, përfaqësuesja serbe me në krye Novak Djokovic pozon me 3 gishta si simboli i legjitimimit të masakrave të serbëve ndërsa këndojnë këngë nacionaliste për Kosovën. Joker kryeson listën e kandidaturave për çmime Oscar me plot 11 të tilla në garë për filmin më të mirë janë gjithashtu Irishman dhe 1917, ndërsa në kategoritë e aktorëve më të mirë listohen Joaquin Phoenix, Leonardo DiCaprio, Charlize Theron dhe Renée Zellweger. Gjykata i dha fund një prej dosjeve më të nxehta të politikës duke pushuar çështjen për Lulzim Bashën, kreun e Partisë Demokratike, i cili u hetua për lobimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjykata pushoi çështjen për të cilën prokuroria pretendoi se nuk ishin deklaruar $650.000 dhe ku Basha u hetua me akuzën e falsifikimit. Gjykata e Tiranës vendosi të pushojë hetimin e nisur ndaj kryedemokratit Lulzim Basha për falsifikim të dokumenteve në lidhje me lobimin e kryer nga Partia Demokratike në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vitin 2017. Sipas prokurorisë së Tiranës, PD nuk ka deklaruar për KQZ-n 2 pagesa prej $650.000 në SBA, ku një prej tyre është kryer nga shoqëria e huaj Binjata Trade. Çështja penale që u përdor si kal beteje nga qeveria kundër opozitës u pushua edhe për 2 të bashkëpandehurit e Bashës, ish sekretarin e përgjithshëm Arben Ristani dhe financierin Ilir Dervishi. Vendimi u dha nga gjyqtari Lazar Sallaku në përfundim të seancës paraprake, në të cilën Lulzim Basha nuk ishte i pranishëm dhe u përfaqësua nga avokatët Eduard Halimi dhe Ivi Kaso. Gjykata u përball me 2 qëndrime nga prokuroria, ku Gjergji Tako dhe Ervin Karanxha kërkuan kalimin e dosjes në gjykim për akuzën e falsifikimit të dokumenteve, ndërsa prokurori Kol Hysenaj kthimin e saj në prokurori për plotësim të hetimeve. Avokatët e të pandehurve kërkuan pushimin e çështjes me pretendimin se prej klientëve të tyre nuk kishte konsumuar asnjë vepër penale, kërkesë që u pranua nga gjykata. U provua mbas më shumë se 2 vjet hetimesh nga ana e prokurorisë se gjithçka ishte një akuzë tërësisht e sajuar, bazuar vetëm mbi spekulime, nuk kishte asnjë lidhje Partia Demokratike dhe nuk kishte asnjë vepër penale, nuk kishte shkelur asnjë ligj nga Partia Demokratike dhe nga zyrtarët e saj, as në Shqipëri dhe në asnjë vend tjetër. Prokuroria në këtë rast është një rast i pastër për t'i treguar publikut se si shndërrohet një organ i drejtësisë kur frustrohet nga politika dhe dhuna politike. Një organ i organizuar me disa qëndrime të cilat vinë pastër për shkak, ju thash, të dhunës politike dhe të interesave politike. Në seancë gjyqtari Sallaku lexoi parapalëve vetëm dispozitivin e vendimit, duke i lënë në pritje të vendimit të arsyetuar për argumentet që bindën gjykatën në pushimin e çështjes. Me njëherë pasi gjykata e Tiranës pushoi çështjen ndaj Lulzim Bashës, kreu i deputetëve socialist Auland Balla akuzoi prokurorët dhe gjyqtarët se u bën pjesë e një procesi që ai e krahasoi me një teatër të turpshëm. Balla i kujtoi njerëzve të drejtësisë se ende nuk e kanë kaluar vettingun dhe se nuk morën në pyetje lobistin amerikan Nick Musin, që përfitoi paratë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Më herët, para se gjykata të vendoste, socialistët kërkuan që Lulzim Basha të hetohej nga struktura e posaçme antikorrupsion për çështjen e lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prej momentit parë që Lulzim Basha nuk mund shkoj para gjykatës
me akuzën nga prokuroria vetëm si falsifikatori dokumenteve zyrtare. Taulant Balla nuk i ndahet Lulzim Bashës dhe akuzave për financimin rus. Sipas numrit 2 të socialistëve, kjo çështje duhet të vazhdojë të hetohet. Dhe vendimi më i drejtë i gjykatës do të ishte që kjo çështje të rikthehet për hetime të mëtejshme nga ana e prokurorisë dhe nëse veprat penale për cilat do të vendoset në akuzë hynë në jurisdiksionin e SPAK, kjo do të ishte diçka shumë e mirë. Mund ta shihin Lulzim Bashën në burg personalisht? Unë dua të shoh që drejtësia të fitojë mbi çdo pavarësisht pozicionit që mban. Por nëse Bashën kërkon ta shohë në SPAK, Partinë Demokratike Balla kërkon ta shohë në Kuvend për reformën zgjedhore. Partia Demokratike e ka vendin e saj të garantuar përmes vendimit të Kuvendit të Shqipërisë, ku i është garantuar dhe drejta e vetos. Të dyja forcat e mëdha politike duket se nuk e kanë mengut kur vjen puna te ndryshimi i sistemit zgjedhor. Çështja e sistemit zgjedhor, duhet ju them që kjo nuk është çështje që lidhet me kodin zgjedhor, kjo është çështje që lidhet me kushtetutën dhe sa herë që bëhet fjalë për kushtetutën, diskutimi duhet të jetë më i gjerë, më gjithëpërfshirës dhe sigurisht i takon një momenti të dytë. Nuk është për këtë moment të parë. Dhjetorin e kaluar, opozita parlamentare bëri të qartë në formën e një ultimatumi se nuk ka ndërmend të diskutojë asnjë çështje tjetër për reformën zgjedhore, pa mbyllur më parë atë të sistemit. Sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi bëri thirrje prokurorisë që të hetojë dhe ndëshkoj krimet elektorale në takimet me kryesitë e degëve të Partisë Demokratike në Dibër. Bardhi tha se demokratët e Dibrës janë dëshmitar të krimeve elektorale. Në qarkun e Dibrës, Edi Rama testoi për herë të parë skemën e blerjes së organizuar dhe masive të votave në vitin 2016. Është kjo skemë që ka prodhuar një qeveri që punon vetëm për përfitimin e një grushti njerëzish në biznes në një qeveri, shkruan Bardhi në një postim në Facebook duke u referuar këtyre takimeve. Përfaqësuesi i OSBE-s për lirinë e medias Harlem Dezir njoftoi se është informuar nga presidenti Ilir Meta përmes një dokumenti shpjegues mbi arsyet se pse kreu i shtetit ktheu në kuvend 2 ligjet për median, të njohura si paketa antishpifje. Dezir konfirmoi se është gati të bashkëpunojë më tej me autoritetet shqiptare për ta përmirësuar ligjin, veçanti çështjet e gjobave dhe respektimin e parimeve të proporcionalitetit sipas ligjeve ndërkombëtare. Asgjë në ligjin e ri nuk duhet ta pengojë lirinë e shprehjes, duke shpresuar që leximi më tejshëm do të shërbejë për përmirësimin e ligjit sipas parimeve ndërkombëtare dhe angazhimeve të OSBE-s, shprehet përfaqësuesi i kësaj organizate për lirinë e medias. Por majoranca do t'i qëndrojë paketës antishpife pavarësisht kthimit të ligjit nga presidenti. Sipas socialistëve, draftet kanë certifikimin e OSBE-s. Në anën tjetër, demokratët dhe gazetarët kundërshtojnë, duke gjetur tek qëllimet e shumicës një përpjekje për të mbuluar keq qeverisjen. Dekretet e zotit Ilir Meta me detyrë presidenti i Republikës do të gëzohen. Ky është qëndrimi i majorancës kundrejt dekreteve të presidentit Meta për paketën antishpifje. 2 ligjet për mediat e rikthyera në kuvend do të kalojnë formalisht në komisione, ku përveç këshilltarit juridik të presidentit nuk do të ketë dëgjesa me grupet e interesit. Bëhet një dëgjes për këtë gjë, ku vijnë pjesë nga zyra juridike e presidencës dhe diskutojnë komisionet përkatëse dhe pastaj anëtarët e komisioneve fillojnë dhe diskutojnë për këtë çështje duke marrë në konsiderat dhe opinionet që vijnë nga shërbimet mbështetëse të parlamentit. Disa prej deputetëve të opozitës parlamentare bashkuan votat me majorancën në 18 dhjetor për të miratuar paketën antishpifje, ndërsa opozita jashtë paralajmëron se do ta rrezojë atë sapo të vinë në pushtet. Albana Vokshi, ish kryetaria e Komisionit të Medias, thotë se pas këtyre nismave qëndron tentativa për të fshehur aferat korruptive qeveritare. Për këto e për shumë afera të tjera që rëndojnë mbi këtë qeveri, Edi Rama do të kërkojë ta miratojë me shpejtësi, pa asnjë ndryshim këtë ligj të kthyer nga presidenti. Por asnjë ligj censure nuk do të arrijë të fshehë të vërtetat e korrupsionit, të vërtetat e krimit, varfërisë dhe mjerimit që kanë bërthyer Shqipërinë. Por ndërkohë, vetë gazetarët duket se nuk kanë ndërmend ta lënë në duart e politikës lirinë e tyre të shprehurit. Pra do t'i drejtojmë gjykatës kushtetuese, natyrisht, pastaj edhe Strasburgut. Është le të themi një protokoll pune që ne kemi përcaktuar, tashmë kështu do të shkojë. Por shpresojmë shumë që zoti Rama këtë herë të reflektojë, të kuptojë se është vetëm kundër gjithëve. Të jetë betejë si në gjykatat shqiptare, ashtu edhe në gjykatat ndërkombëtare, në gjykatën europiane të drejtave të njerëzit. Në të gjitha rastet është të jeni të sigurt që një ligj i tillë kaq absurd ka shumë pak gjasa që të triumfojë në një vend që është kaq pranë
Bashkimit Evropian. Shoqatat e media si bëjnë thirrje deputetëve të reflektojnë pas shansit të dytë që i dha Ilir Meta. Të njëjtën thirrje bën dhe ky i fundit nëpërmjet rrjeteve sociale. Kokforcia sipas presidentit do të rrezikonte të ardhmen europiane. Shtohen shpresat për zhbllokimin e hapjes së negociatave të antarësimit me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në një shkrim të Deutsche Welles citohen deklaratat e fundit të presidentit Emmanuel Macron, por edhe zyrtarëve të lartë europianë në takimin e zhvilluar në Paris me kryeministrin kroat Andrej Plenković. Sipas Deutsche Welles, presidenti francez deklaroi se Franca uron që samiti i Zagrebit të jetë një moment uniteti dhe një sukses për Europën. Shpresat për arritjen e kompromisit në favor të hapjes së negociatave me Tiranën dhe Shkupin me rregullat ekzistuese janë gjallëruar më tej të premten kur presidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen deklaroi në Zagreb se nuk duhet të ndryshohen tani kushtet apo rregullat për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Gledis Gjipali nga European Movement Albania është në studio këtu me ne për të folur pikërisht për këtë temë, për lajmin të cilin njoftuam në këto momente. Mirëmëngjes, mirë se erdhët, faleminderit që jemi këtu. Presim vizitën e Oliver Varhelit në datën 16 janar. Çfarë duhet të presim? Do ta njohim nga afër komisionerin, po çfarë mund të presim nga... Po, është një vizitë e rëndësishme, sepse është vizitë e parë komisionerit të ri për zgjerimin dhe pak a shumë do të kuptohet dhe vizioni i tij dhe i komisionit që përfaqëson sigurisht në lidhje me negociatat e ardhshme dhe perspektivën e gjithë Ballkanit, jo vetëm Shqipërisë. Është e rëndësishme për të parë se cili do të jetë pozicioni i Komisionit Evropian. Ne dimë shumë mirë pozicionin e Komisionit kaluar, që ishte vazhdimisht mbështetës, të paktën në një vit e gjysmë të kaluar ka rekomanduar vazhdimisht hapjen e negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Do duhet që të njohim dhe perceptimin që ka ky komision i ri, që besoj se nuk do të ndryshoj shumë nga i kaluar. Gjithsesi, mbetet për tu parë dhe cili do të jetë dhe vizioni i tyre për të kaluar këtë ngërç që ka ardhur si pasojë e refuzimit të Francës për të vazhduar me procesin pa pasur një rishikim të tij, një rithemelim, mund të themi, të procesit zgjerimit. Në fakt, thuhet që nuk ka kushte shtesë për Shqipërinë. Dhe vlen për të theksuar që ne nuk vuajmë nga mungesa e kushteve për hapjen e negociatave, po a ka diçka të ndryshuar nga qëndrimi i vendeve skeptike? Duhet ndarë në dy pjesë qëndrimi ndaj procesit. E para është se sa vendet që synojnë antarësimin kanë plotësuar kushtet, të rast Shqipëria, Maqedonia, Veriut, që vlerësuesi kryesor është Komisioni Evropian dhe ka dhënë notat pozitive për të dy vendet. Dhe nga ana tjetër kemi dhe qëndrimin e vendeve anëtare mbi specifika konkrete të secilit vend, ndjeshmëritë që ato kanë mbi progresin e bërë të këtyre vendeve që në disa raste konsiderohet jo i mjaftueshëm apo do duhet ende për tu bërë. Gjithsesi, ne dimë që duhet të arrihet një unanimitet midis vendeve. Sa i takon ngërçit aktual, ka ardhur si pasojë e qëndrimit të Francës për të ndryshuar procedurën e zgjerimit, pra pa u fokusuar specifikisht tek problematikat e secilit vend. Pra nuk bëhet fjalë për kushtet pa plotësuar në këtë moment për të dy vendet, por më shumë për një rishikim nga ana europiane të vetë procesit. Dhe do duhet që të kalohet ky ngërç për të kaluar më pas në detaje për secilin vend që ku janë ato problematika apo si do ndikojnë procesin në të ardhmen. Duhet thënë që është vetëm nisja e procesit, hapja e negociatave. Ka shumë hapa më pas, të cilat me kushte shumë specifike që ne do duhet plotësojmë për të ecur përpara. Po, çfarë duhet kuptojmë me këtë që është cilësuar të paktën edhe në zhargonin tonë si mekanizmi francez, pra, qëndrimi i Francës. Çfarë i bën ai të paktën perspektivës tonë europiane? E afron, e largon, e ngadalson, apo në një moment nëse Shqipëria e përfiton këtë që Franca thot, pra këtë qasje të re dhe mënyrë mekanizëm të ri për hapjen e negociatave dhe afrimin me BE, pra nëse Shqipëria e përfiton këtë, kemi kjo kthehet e panevojshme. Si duhet ta shohim mekanizmin e Francës? Në fakt ka dy shikime që mund t'i bëjmë. Një është ai që është përqafuar, mund të themi, nga Komisioni i ri Evropian dhe disa vende anëtare, të cilat thonë pavarësisht se si e rishikojmë në procesin e zgjerimit, në çfarë konsensusi do arrim për të, nuk duhet bllokuar Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria për të hapur negociatat. Pra këto duhet të ecin paralel, nuk mund të bllokojmë procesin tërësisht
derisa të gjejmë një zgjidhje, ndërkohë që këto vende duhet presin pavarësisht se kanë plotësuar kushtet. Gjë që është shumë e arsyetuar mirë sepse sjell pasojë. Në Maqedoninë e Veriut sidomos ne kemi parë ra qeveria, kemi qeveri teknike, kemi zgjedhje të parakohshme pikërisht për shkak të mbështetjes mbi këtë premtim që do të hapen negociatat dhe mbi gjithashtu të bazuara tek marrëveshja e Prespës, pra që bëri një ndryshim të madh në qasjen e Maqedonisë ndaj procesit, ndaj problemeve që kishte me fqin Greqinë. Ndërkohë që shikimi i dytë ka të bëjë me vetë propozimin francez, që çfarë ndryshon realisht. Dhe ka disa aspekte të cilat janë problematike do thosha për procesin, sepse zgjasin më shumë. Ndarja në bloqe nuk është në vetvete një problem, por fakti që është propozuar që vetëm kur të plotësohen kushtet e njërit blok të kalohet në blokun tjetër, kjo është shumë problematike, sepse në dy bloqet e para ka çështje të cilat janë shumë të vështira veçanërisht për vendet vogla si këto të Ballkanit për t'i realizuar plotësisht për të vazhduar më tej, që do të thotë që një zgjatje shumë më e madhe e procesit. Kundrejt këtij propozimi, sigurisht që kemi marrë dhe kundër propozimin e 9 vendeve anëtare në Bashkimit Evropian, që kanë thënë jemi dakord për ndarjen në bloqe, jemi dakord për shikimin e metodologjisë, por nuk jemi dakord që këto bloqe të mos ecin paralelisht. Pra të hapen kur krijohen kushtet, por mos bllokojnë njëri tjetrin, që do të thotë një përshpejtim i procesit. Nga ana tjetër, propozimi francez po ashtu i mbështetur dhe nga kundër propozimi 9 vendeve, ka dhe aspekte pozitive, cilat janë përfitim nga disa komponentë të rëndësishëm financiar dhe para antarësimit, pra gjatë procesit negociatave, që gradualisht vendet të fillojnë të përfitojnë nga fondet strukturore, që është një mekanizëm shumë i rëndësishëm, po dhe programe tjera të Bashkimit Evropian që për momentin nuk janë të aksesueshme nga vendet që janë anëtare. Kjo do të ishte shumë pozitive, sepse do nxjisë, do shifte edhe nga secili publik, secili opinion publik i vendeve që synojnë antarësimin, do të shiftin përfitime konkrete që vijnë nga procesi. Dhe jo vetëm kostot, mund të themi, të reformave, vazhdimisht reforma për të arritur antarësimin, por që me reforma të ketë mundësi për të përfituar. Gledis, çfarë mund të themi për këtë vit? Si është situata e brendshme në vendet kryesore europiane dhe a mund të bëhet zgjerimi si pengesë në argumentat e liderëve europianë në politikat e tyre të brendshme, pra në situatat që ata kanë vetë brenda shteteve? Po, sigurisht, dhe mund të shohim në disa raste në vitet e fundit që këto vende janë bërë shumë të ndjeshme, çështjet e zgjerimit janë përfshirë në debatet e brendshme politike dhe shohim kur ka procese zgjedhore të rëndësishme dhe procesi stopon, mund të themi. Kjo vihet re me datat, me vendosjen e vendimarrjes që lihet gjithmonë pas zgjedhjeve në këto vende të rëndësishme. Për momentin nuk kemi procese zgjedhore të rëndësishme që mund ta pengojnë në Francë apo në Holland, që janë dhe dy vendet më të ndjeshme, pavarësisht se kanë dhe ato dinamikat e tyre të koalicioneve, të cilat disa janë pro zgjerimit, disa janë kundër. Por mendoj që për momentin nuk ka një pengesë që të vijë nga ky debat i brendshëm dhe nëse do të ketë një zhvillim pozitiv, besoj se do të jetë tani shpejt, pra në fillim të këtij viti, maksimumi deri në samitin e Zagrebit, po mundësisht përpara për sa i takon hapjes së negociatave. Gjithsesi duhet patjetër që të kemi dakordsi të gjitha vendeve mbi metodologjinë e re dhe kjo është shumë e rëndësishme. Gjithë tonet e zbutura të presidentit francez tregojnë që ka një afrim më të madh dhe me pozicionet e vendeve tjera, një zbutje apo një tërheqje mund të themi nga pozicioni i parë i tyre që stop të bllokojnë procesin derisa ne ta rimendojmë, pavarësisht se sa kohë do dojë kjo gjë. Gjë që gjitha këto sinjale janë pozitive të bëjnë të mendosh që do ketë një zhvillim pozitiv në muajt në vijim. Po, ndërkohë për të kthyer pak brenda në Shqipëri, a besoni se palët janë të angazhuar, aktorët kryesor politik, majoranca, opozita, ajo jashtë parlamentit, për përmbushjen e kushteve të Bundestagut, si e lexoni këtë, duke parë tonet e kohëve të fundit të zotit Rama dhe të zotit Basha? Ka disa zhvillime pozitive, do të thosha, në vetë situatën jo pozitive, sepse kemi opozitën jashtë parlamentit në mënyrë
të pakthyeshme tashmë, apo dhe mungesa e konkurimit në zgjedhjet lokale gjithashtu ka prodhuar një rezultat i cili nuk është normal. Por ka disa zhvillime pozitive, të paktën sa i takon reformës zgjedhore, që këto ditë po bëhen takime, po idhen propozime, po diskutohen, gjë që është e rëndësishme, një nga kushtet kryesore të Bundestagut, që mund të hapi dhe zgjidhjen e problemeve të tjera që janë lidhur me procesin zgjedhor. Por gjithashtu reforma në drejtësi ka bërë hapa përpara në disa aspekte, pra ngritja e spakut që ishte shumë e rëndësishme, zhbllokimi i zgjedhjes disa anëtarëve në gjykatën kushtetuese, por që patjetër do duhet plotësohet për të filluar për të funksionuar, edhe më pas dhe gjykata e lartë, që janë të rëndësishme, dhe besoj dhe këtu do duhet vullneti i forcave politike i gjithë institucioneve të përfshira, ku Presidenti i Republikës, institucione tjera të krijuar nga reforma në drejtësi. Këto janë aspektet pozitive që besoj që do ndikojnë, nëse ecin në rrugën e dur, do ndikojnë që mos kemi rezerva dhe nga Parlamenti Gjerman, i cili ka parashtruar këto kushte, dhe të bërë mundur që negociatat mos kenë vetëm një hapje formale, por të kenë një hapje reale të tyre. Nuk do të harrojmë që procesi ka shumë hapa ndërkohë për të ecur përpara. Mund të ndapësh politikisht negociatat, por praktikisht mos kesh asnjë mbledhje, asnjë takim dhe tjetë procesi i pezulluar në rast se nuk ka një vullnet politik të brendshëm për të ecur përpara në këtë proces për të dhënë rezultate. Pra jo vetëm në mënyrë deklarative, sepse ne di mirë në gjithë spektrin politik është pro integrimit evropian, nuk ka zëra kundër, po kur vjen puna tek prodhimi i rezultateve, pastaj të shohim shumë pak nga ato që thuhen. Unë të falenderoj që ishe me ne në studio dhe për atë çfarë the. Faleminderit juve. Ndër të tjera, gjatë ditarit nderuar shikues, do të ndiqni kryeministri rikthehet nismës anti-KÇK, drejtësia Edi Rama i thotë jo opozitës për ndërprerjen e kontratave koncesionare në shëndetësi. Barkode dhe hologramet personalizuar janë elementet e sigurisë për targat e reja nga 2 marsi. Çdo blerës automjeti që nuk e ka regjistruar automjetin në emrin e tij do të gjobitet deri në 40.000 lekë. Disa muaj më parë, pasi ishte mënjanuar nga diplomacia, Ditmir Bushati akuzonte qeverisjen me arrogancë të Edi Ramës, aq sa marrëdhëniet mes tyre u cilësuan si të thyera përfundimisht. Sot, ish ministri i jashtëm ka pranuar të punojë përsëri për Edi Ramën, duke përfaqësuar atë në rolin e të dërguarit të posaçëm të kryetarit të OSBE-s. Një vit pasi e larguan nga qeveria, pushimet e Ditmir Bushatit kanë marrë fund. Me të njëjtën lehtësi që e hoqi nga drejtimi i diplomacisë shqiptare, pa i dhënë asnjë arsye apo shpjegim të qëndësishëm, Rama i riktheu atë në një pozicion të privilegjuar, duke besuar rolin e të dërguarit të tij të posaçëm, tashmë që kryeministri mban titullin e kryetarit në detyrë të OSBE-s. Ish ministri, i cili nuk e ka fshehur se presidenca e OSBE-s do të ishte edhe për atë vetë një sfidë e madhe, do të ketë detyrën e të dërguarit të kryesisë në çështje që do të ketë nevojë për angazhim, ku si dërguar do të përfaqësojë presidencën shqiptare në takime të nivelit të lartë. Mësues se Bushati do të angazhohet në bisedimet mes vendeve anëtare për emërimin e disa drejtuesve të OSBE-s. Këtë vit, OSBE duhet të zgjedhë sekretarin e ri të përgjithshëm, sikurse edhe përfaqësuesin për lirinë e medias. Si drejtuese e presidencës, Shqipëria do të ketë një rol të rëndësishëm, por burimet tanë se asnjë shqiptar nuk do të propozohet për të zvendësuar Greminger apo Dezir. Bushati përfaqëson Shqipërinë edhe në bisedimet për emërimet e shefave të misioneve, sikurse dhe shkallët e kontributit të fondeve nga vendet anëtare. Burimet diplomatike shpjeguan për dy CNN se pozicioni i Bushatit nuk përplaset me atë të ministrit të jashtëm në detyrë, Gent Cakaj, i cili duket se do të ketë një rol më formal, duke përfaqësuar Shqipërinë në takimet ku nuk do të jetë prezent kryeministri Edi Rama, ndërsa Ditmir Bushati do të mund të përfaqësojë direkt Ramën si kryetari i OSBE-s në çfarëdo lloj niveli protokolli. I dërguari posaçëm nuk është një pozicion i ri në eksperiencën e OSBE-s, edhe kryesitë gjermane dhe austriake kanë pasur gjatë drejtimit të tyre një vjeçar një pozicion të tillë. 2020 do të jetë një vit punës sfidues për ish ministrin e jashtëm që duket se ka lënë pas krave kritikat për modelin e qeverisjes së Partisë Socialiste, të cilën e kishte etiketuar si arrogant,
Ai sa detyra e re që u besua nga Rama u shoqërua menjëherë me komente për një ripaqtim mes tyre. Nuk do të ketë ndërprerje të kontratave koncesionare në shëndetësi. Pavarësisht akuzave të opozitës, kryeministri Rama tha se koncesionet do të vijojnë. Deklarata e Ramës u bë gjatë inaugurimit të spitalit të ri të kirurgjisë. As fatura e lartë financiare dhe as akuzat për abuzime nuk do të ndërpresin koncesionet në shëndetësi. Këtë e bëri të ditur kryeministri Edi Rama. Edhe pse i cilësoi PPP-t modele të mallkuara, Rama tha se pa to nuk do të ishte i mundur përmirësimi i shërbimeve brenda një kohe të shkurtër. Ky është një aspekt tjetër, një transformim të madh që është bërë i mundur fal modelit të mallkuar të partneritetit publik-privat, por që përndryshe nuk do të ishte i mundur. Si mundet të ndërpritet ky program, kjo marrëveshje, ky proces? Për çfarë? Po sigurisht që kjo është një sfidë. Kryeministri Edi Rama ka marrë pjesë në inaugurimin e spitalit të ri kirurgjikal në qendrën spitalore Nën Tereza. Moderne, është çdo lloj deri te trampiantë. Krevati është me shumë pozicione, është i lëvizshëm dhe pozicional. Më nxika dhe mua, më në fund, si gjë. Kanë kolonat e anestezisë, Spitali i ri është me ambiente dhe aparatura moderne. Ka 120 shtretër dhe 7 salla operatore. Çdo vit në këtë shërbim kryen 9.000 ndërhyrje dhe 23.000 mikrokirurgji. Vitin e ardhshëm pritet të përfundojë Spitali i ri i sëmundjeve të brendshme dhe ai i pediatrisë, po në QSUT. Investimi më i madh në 30 e kusur vite apo 90 vite për kirurgjinë shqiptare. Ky investim çon përpara vizionin ton për ndërtimin e shërbimeve cilësore dhe të aksesueshme përmes modernizimit të sistemit. Spitali i ri i kirurgjisë, që mban emrin e kirurgut të njohur Frederik Shiroka, ka kushtuar 8.8 milion euro, investimi i qeverisë shqiptare nëpërmjet kredisë së Bankës së Këshillit të Evropës. Modernizimi i QSUT-s nuk është thjesht një ëndër e mjekëve dhe infermierëve që kanë lidhur jetën me këtë spital. Po me një qëndrim të prerë, kryeministri Rama u shfaq më herët gjatë ditës në 107 vjetorin e policisë ku shënjestroi prokurorët dhe gjyqtarët e korruptuar. Rama tha se shumë shpejt ndaj përfaqësuesve të gjyqësorit dhe krimit organizuar do të nisë një ofensivë e re. Në 107 vjetorin e policisë, kryeministri Edi Rama ju drejtua sërish gjyqtarëve dhe prokurorëve të korruptuar, të cilët vijojnë të shërbejnë në pallatin e drejtësisë. Nga godina e re, reparti speciale Renea në Yzberish, kryeministri tha se në ditët në vijim nisma kundër organizatës KÇK e kolauduar në bashkëpunim me SBA dhe BE do të vihet në praktik. Ndaj të gjitha atyre që janë dënuar, janë akuzuar, por i kanë shpëtuar dënimit si rezultat i KÇK-s, dhe ka ardhur koha të provojnë se pasuria e tyre nuk buron nga krimi ose përndryshe të dorëzojnë pasurinë e tyre. Rama tha se viti që lam pas ka qenë një vit model për policinë e shtetit, por nuk harroi të fliste edhe për vettingun dhe pastrimin e radhëve të saj. Apo si thoshte Ismail Qemali, qërimi nga radhët e veta të atyre që nuk janë të denjë për të, përmes një vettingu që po ecën me të gjithë kujdesin e nevojshëm, por edhe me të gjithë vendosmërinë e domosdoshme. Investimi prej 10 milion eurosh në Yzberish ka ngritur një strukturë moderne në shërbim të repartit të Renea. Gjatë 2 viteve të ardhshme, 19 milion euro të tjera do të financohen nga Bashkimi Evropian për të përmirësuar rendin dhe sigurinë në Shqipëri. Gjykata pranoi kërkesën për gjykim të shkurtuar për gylenistin Selami Shimshek, i akuzuar për falsifikim të pasaportave dhe vizave. Ai rezulton një herësh Miki Harun Çelik, i cili u deportua më herët nga shteti shqiptar.
Në seancën e sot e djeshme, prokurori tha se Selami Shimshek ishte e arrestuar në flagrancë në korrik të 2019 në Rinas, teksa po tentonte të udhëtonte nga Rinasit drejt Kanadas me një vizë false. Itinerari i tij ishte Rinas vjen Toronto. Pasaporta e tij turke ishte e rregullt, por ndërkohë rezultoi se viza që kishte në të ishte false. Vetë Selami Shimshek në deklarimet e tij ka pohuar se viza është vënë në Prishtinë. Ai ka paguar 5.000 euro për këtë dokument përmes një të afërmit të tij tek një person që nuk e njeh. Ishin pikërisht këto prova që quan në marrjen të pandehur të Shimshek. Për t'i dhënë kohë prokurorisë për përgatitjen e konkluzioneve përfundimtare, seanca për të u shty në 27 janar në orën 10. Eduard Merkaj rezultoni pastër në kriteret e vlerësimit duke arritur të konfirmohet në detyrë ku aktualisht mban postin e drejtorit kufirit dhe migracionit. Më herët Merkaj ishte drejtori i përgjithshëm i shërbimit të çështjeve të brendshme dhe ankesave dhe task forcës speciale. Trupa vlerësuese, bazuar në pikën 7 të nenit 56 të ligjit 12/2018 i ndryshuar, pasi u mblodh në dhomë këshillimi. Administroi në mënyrë përfundimtare të gjitha provat, faktet, si dhe shpjegimet e parashtruara në seancën dëgjimore të zhvilluar në datën 9 janar 2020, e konsideron të përfunduar seancën dëgjimore dhe të gjithë procesin e vlerësimit. Në përfundim të këtij procesi të vlerësimit, mbështetur në nenin 59, pika A dhe 60 të ligjit 12/2018 i ndryshuar, trupa vlerësuese e përbërë nga Sonila Kadareja kryesuese, Luljeta Qoku relatore dhe Ledian Rusta antar, vendosi konfirmimin në detyrë të subjektit të vlerësimit zotit Eduard Merkaj me funksion drejtor i departamentit për kufirin dhe migracionin në drejtorinë e përgjithshme të policisë së shtetit. Nga 2 marsi i këtij viti, çdo blerës automjeti që nuk e ka regjistruar makinën e emrin e tij do të gjobitet deri në 40.000 lekë. Drejtori i transportit rrugor Blendi Gonxhe prezantoi edhe elementet e rinj të sigurisë për targat që do të përdoren nga tani e tutje. Çdo kush që ka bler një makinë dhe nuk e ka regjistruar në emrin e tij, ka vetëm pak javë afat ta bëjë këtë. Në të kundërt do të gjobitet. Kështu shprehet për Radio CNN kreu i transportit rrugor Blendi Gonxhe. Nga ana tjetër blerësat nga 2 marsi do të kenë gjobën nga 10.000 lekë deri në 40.000 lekë, në rast se nuk vinë deri në 28 shkurt, pra të vitit 2020, që të deklarojnë blerje të mëparshme të bëra blerje të vjetra. Pra kanë një kohë, nuk ka rëndësi sadoqoftë, është një kohë deri në datën 28 shkurt, që është njoftuar në media, që ata mund të vinë të depozitojnë blerjen e mjetit të tyre dhe të kalojnë mjetin e tyre në gjithë dokumentacionin e vet në emrin e tyre. Përndryshe do të kenë gjobë pas kësaj date, pra pas datës 2 mars, të gjitha rastet kur blerësit nuk paraqiten në DPSH për të bërë regjistrimin. Ndërsa për shitsin e automjetit gjithçka është më thjeshtë. Për qytetarët që çliron shitcat, i jep atyre një mundësi që me një modul veçantë online të çlirojnë emrin e tyre nga mjeti, nga sistemi, në mënyrë të njëanshme si palë e interesuar, duke provuar të me anë të një dokumenti shitje, pa asnjë lloj mase penaliteti. Drejtori prezantoi edhe elementet e rinj të sigurisë për targat që do të përdoren nga tani e tutje. Elementi kryesor që ne mendojmë që sjell siguri të shtuar është barkodi unik. Në këtë mënyrë çdo kontroll dhe verifikim në terren nga organet e kontrollit ditë të kuptoj nëpërmes sistemit online që personi ka një targ para, një targ mbrapa me këto 2 serial kode. Sot ne kemi hologram të personalizuar kombëtare me elemente sekrete dhe me elemente të dukshme, pra me ale, me shqiponja, me Republika Shqipërisë dhe gjitha, e cila i rrit dinjitetin, pra është për çdo regjistrim të ri këtej e tutje. Nuk preket asnjë nga qytetarët të cilët kanë targat e tyre, qoftë ato me flamur të kuq, qoftë ato me targa blu. Në magazinat e drejtorisë së transportit rrugor ka furnizime me targa të tilla që do të mjaftonin deri në janar të vitit 2023. Nuk do të ketë tarifa shtesë për këto targa, të cilat nuk do të kenë krom në përbërjen e tyre, duke plotësuar kështu një ndër kriteret e vendeve të Bashkimit Evropian. Lideri i vetëvendosjes Albin Kurti akuzoi presidentin Thaçi se po ndërhyn dhe po paragjykon procesin e krijimit të institucioneve. Nga ana tjetër, Kurti njofton se është drejt finalizimit të marrëveshjes me Linjën Demokratike të Kosovës. Lideri i lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti akuzon presidentin Hashim Thaçi për ndërhyrje dhe paragjykim të procesit të formimit të institucioneve në Kosovë.
Kreu i shtetit I shkroi sërish liderit të vetë vendosjes ditën e premte, duke I kujtuar se populli po pret dekretimin e kandidatit të propozuar për kryeministër. Albin Kurti u përgjigj gjithashtu në një letër, ku ndër të tjera pohon. Kushtetuta e Kosovës nuk I njeh presidentit diskrecion e as rol aktiv në procesin e caktimit të mandatit, apo edhe të garantimit të një shumice parlamentare për zgjedhjen e qeverisë në kuvend. Presidenti nuk ka kompetencë t'i drejtohet asnjë deputeti të kuvendit, asnjë kryetari partie, asnjë kryetari të grupit parlamentar, apo asnjë përfaqësuesit të një koalicioni parazgjedhor me pyetjen se a e pranon mandatin për kryeministër apo jo. Kurti përsëriti gjithashtu se lëvizja vetëvendosje është fituese e zgjedhjeve të 6 shtetorit dhe se ende nuk është dërguar propozimi për kryeministër. Do ta bëjmë këtë në të ardhmen e afërt, me shkresë zyrtare, por sa të jemi gati. Vetëvendosja nuk po e shfrytëzon këtë kohë për të neglizhuar ndërtimin e koalicionit, as edhe të cënojë autoritetin e presidentit, por me qëllim të arritjes së një marrëveshje politike që adreson një dakordim për programin qeverisës, zvogëlimin e qeverisë dhe reformat e thella që e presin vendin në muajt e vitet në vazhdim. Kurti thekson në letër se janë në fazën e finalizimit të marrëveshjes me LDK-n. Vulkani Taal në Filipine rrezikon të shpërthejë duke detyruar evakuimin e mijëra personave. Autoritetet dhe qytetarët atje janë në gjendje alarmi që prej së dielës kur vulkani nisi të lëshojë fillimisht shtollunga hiri e më pas lavë. Autoritetet në Filipine paralajmërojnë qytetarët për një shpërthim të rrezikshëm të vulkanit Taal, pasi ai filloi të nxjerrë lavë. Në orët e para të së hënës një rrjedhë vogël lave nisi të dalë nga maja e vulkanit, 70 kilometra në jug të kryeqytetit Manila. Më herët shtollunga të mëdha hiri detyruan evakuimin e mbi 8.000 personave nga zona. Dëgjuam një zhurmë të madhe në Çati. Gur dhe hi kishte rënë në shtëpinë tonë. U friksuam dhe menduam se vulkani do të shpërthente sot. Pam një grup njerëzish që po largoheshin dhe vendosëm edhe ne të iknim. Jam shumë e shqetësuar nga ajo që mund të ndodhë. Taal është vulkani më aktiv në Filipine. I pozicionuar në një ishull në mesin e një liçeni, ai është një prej vulkanëve më të vegjël në botë dhe gjatë 450 viteve të fundit ka regjistruar të paktën 35 shpërthime. Autoritetet në rajonin e Batangas shpallën gjendjen e katastrofës. Të dielën vulkani lëshoi shtollunga të mëdha hiri, shoqëruar me zhurmë dhe lëkundje toke. Një total prej 75 tërmetesh janë regjistruar në rajonin e Taal, 32 prej të cilave me magnitudë më të madhe se 2. Autoritetet paralajmërojnë për tsunami të mundshëm vulkanik nga rënja e mbeturinave pas shpërthimit, çka mund të gjenerojë dallë të konsiderueshme, mbi 450.000 vet. Vlerësohet se jetojnë në zonën e rrezikshme prej 14 kilometrash. Kryeministri kanadez premton drejtësi për personat që humbën jetën në avionin rrëzuar nga Teherani. Në Iran, ndërkohë, vijuan protestat kundër regjimit, ndërsa presidenti amerikan Trump paralajmëroi udhëheqësit atje që të mos i prekin manifestuesit. Kryeministri kanadez Justin Trudeau është I vendosur të kërkojë drejtësi për personat e vrarë në avionin Ukrainas I rrëzuar nga një raketë iraniane. Trudeau foli gjatë një ceremonie në homazh të 57 kanadezëve që humbën jetën në tragjedi në Edmond të Albertës. Kjo tragjedi nuk duhet të kishte ndodhur dhe unë dua t'ju siguroj se keni mbështetjen time të plot gjatë kësaj periudhe të vështirë. Ju na motivoni që të kërkojmë drejtësi dhe përgjegjësi për ju. Nuk do të lodhemi derisa të marrim përgjigjet. Kryeministri kanadez mori pjesë në një memorial në nder të viktimave ditën e diel, ndërsa në Iran, manifestuesit anti-qeveritar mbushën rrugët në ditën e dytë të protestave kundër udhëheqësve të Iranit. Teherani pranoi se kishte qelluar gabimisht me raketa avionin Boeing, duke nxitur zemërim brenda dhe jashtë vendit. Protestuesit sfiduan masat e rrepta të sigurisë dhe dolën në rrugët e Teheranit dhe qyteteve të tjera me slogane kundër lidershipit. Pati raportime për përleshje me forcat e sigurisë, të cilat u kundërpërgjigjen me gaz lotësielës. Në një akt simbolik për refuzimin e propagandës shtetërore, një video tregoi studentët teksa kujdeseshin të mos shkelnin flamujt amerikanëve të Izraelit, ndërsa thrisnin se armiku I vërtet ishte regjimi iranian. Presidenti amerikan Donald Trump paralajmëroi Iranin në Twitter të mos sulmonte protestuesit anti-qeveritar,
duke thënë se e gjithë bota po vëzhgon. Zbuten tensionet mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Kinës. Washingtoni tërhoqi vendimin për ta cilësuar Pekinin një manipulues monedhe dhe bëhet gati të nënshkruajë ujdi për frenimin e luftës tregtare. Shtetet e Bashkuara tërheqin vendimin për ta etiketuar Kinën si një manipuluese të monedhës, ndërsa dy vendet përgatiten për të zbutur luftën tregtare. Ndryshimi sipas Washingtonit i atribuoi faktit se Pekini ishte dakordsuar të mos e zhvlerësonte më monedhën, për t'i bërë më të lira produktet e veta për blerësit e huaj. Ajo që është cilësuar si faza e parë e ujdis lidhur me çështjen, pritet të nënshkruhet këtë javë. Marrëveshja synon të zbusë raportet mes dy vendeve, të përfshira në një luftë tarifash që prej vitit 2018, analistët e shohin zhvillimin si mjaft pozitiv. Ky është një progres i madh, në kuptimin që kemi diçka të nënshkruar dhe pritshmëri reale nga të dyja palët. Më pas do të vijohet me takime më të rregullta dhe bisedime për çështjet më të ndjeshme. Dëgjuam gjatë fundjavës se do të jetë një dialog i rigjallëruar ekonomik apo diçka e kësaj natyre. Presidenti amerikan Donald Trump e ka akuzuar vazhdimisht Kinën për zhvlerësimin e monedhës së juanit, duke i bërë më të lira produktet vendase, por të hënën Washingtoni deklaroi se Pekini ishte angazhuar seriozisht për të përmbajtur nga zhvlerësimi kompetitiv, njëkohësisht duke promovuar transparencë dhe përgjegjësi. Shtetet e Bashkuara e cilësuan Kinën një manipuluese monedhe në muajin gusht, ndërsa tensionet mes dy vendeve ishin të larta. Pekini u zotua në atë kohë të akmerej me vendosjen e një tarife tjetër prej 10% ndaj importeve me vlerë prej 300 miliard dollarësh. Në një reagim të rrallë, Papa Benedikti XVI doli në mbrojtje të beqarisë priftërore në Kishën Katolike, ndërsa pasardhësi i tij e merr në konsiderat propozimin për lehtësimin e masës që ndalon burrat e martuar të shërbejnë si priftërinj. Papa Benedikti u referua çështjes në një libër të shkruar në bashkëpunim me kardinalin Robert Sarah. Arqipeshkëvët nga e gjithë bota u mblodhen në tetor për të diskutuar të ardhmen e kishës në Amazon. Dhe në përfundim të takimit, u propozua që në disa zona të largëta të rajonit priftërinjtë e martuar mund të shërbejnë. Por Papa Emeritus, i cili dha dorëheqje në vitin 2013, tha se beqaria tek priftërinjtë është një traditë qindravjeçare brenda kishës dhe ka rëndësi të madhe pasi lejon pjesëtarët e klerit të fokusohen tek detyrat e tyre. Vatikani nuk ka reaguar ende lidhur me deklaratën e Benediktit, por për analistët, ndërhyrja shënon një shkelje serioze të rregullave. Vllaznia gjen sulmuesin e shumë kërkuar gjatë përgatitjeve në Ohër, ku që bluve u është bashkuar Eugen Sidorenko, sulmuesi përfaqësueses moldave. Klubi njoftoi arritjen e marrëveshjes me 30 vjeçarin, i cili i është bashkuar skuadrës në stërvitje ende pa hedhur firmën në kontratë. Sidorenko është lojtari i golave që trajneri Jonuz kërkonte për gjysmën e dytë të sezonit, me objektivin e shkodranëve që është pozicionimi në zonën e kupave të Europës. Lojtari numëron 34 ndeshje dhe 7 gola me përfaqësuesen e Moldavis, ndërsa përveç se në kampionatin vendas ka luajtur edhe në Premier Ligën ruse dhe në Ligën e dytë izraelite. Mirë, do të shkojmë në një aktivitet drejt për drejt, bëhet fjalë për samitin e turizmit, ku janë mbledhur përfaqësues të disa shteteve për të folur për turizmin dhe solidaritetin dhe qëndrueshmërinë në vendin tonë. Po flet ministri i turizmit zoti Blendi Klosi, e ndjekim për pak çaste. Që lëkundej në këmbët e tyre gjetën dyert e hapura dhe dorën e mikpritjes të strukturave akomoduese hoteliere shqiptare. Nga Saranda e Prizreni, Vlora, Prishtina, Shkodra e Struga, Lezhë, Tirana, Korça, Kavaja, Pogradeci, Përmeti e Berati, u hapën dyert dhe shtrehuan në sofrën e madhe shqiptare, ashtu siç kanuni e përcaktonte, mira qytetar në ditën e tyre më të keqe. Ne e jetuam legjendën, ne e përjetuam traditën, ne e pa me sytë tanë, e me detyrën për t'ja treguar brezave, atë se si në 24 orë, të 6.000 qytetarët, ashtu si zakoni e përcakton, e kanuni e sankciononte, u mirëpritën, pa asnjë incident, pa as më të voglin incident, pa lidhur asnjë kontratë, pa ditur se nga vinë, pa ditur se kush janë hotelierët shqiptarë. Shqiptarët pritën
vëllezërit e tyre. Kjo është dera e hapur e industrisë së turizmit shqiptar. Në orët e parë pas tërmetit, në mpeshën e nevojës urgjente për sistemimin e mirë a njerëzve, Kryeministri Edi Rama nuk pati profecinë e provës, por besimin në panoramën e qartë të kapaciteteve të industrisë tona turistike, kur më porositi, bisedoja me strukturat akomoduese për të pasur mundësinë që të sistemojmë qytetarët e vendit tonë. Dhe vetëm në pak orë, do të celim detajet të tjera nga ky aktivitet për turizmin, solidaritet dhe qëndrueshmëri. Ishin fjalë falënderimi këto të ministrit Blendi Klosi, duke ju referuar strehimit që shumë hotele i bën shumë qytetarëve të prekur nga lëkundjet vdekjeprurëse dhe katastrofike të tërmetit të 26 nëntorit. Mirë, do të mësojmë se si do t'jetë moti në orët në vijim me Tanja Porjan. Tanja, të përshëndes, sot mëngjes, por edhe në ditët e kaluara jemi bërë dëshmitar të kohës së kthjellët, me diell, megjithëse edhe të ftohtë, por shumë kush mbase do të di nëse do të ketë reshje shiu, a do të ketë reshje shiu? Në fakt, në këtë mes dimri, Arlind, është 14 janar dhe është piku i dimrit, do duhet të kishte vranësira dhe reshje të konsiderueshme gjatë janarit, dëbor në zonat malore dhe reshje shiu në zonat e ulta dhe ato bregdetare, por nuk ndodh kështu. Prej ditësh kemi patur mot të kthjellët, edhe dita e sotme do të vijojë pak a shumë në të njëjtën tablo të motit ku kthjellimet dominojnë në të gjithë territorin shqiptar. Kemi vranësira por kalimtare, kryesisht në zonat jugore dhe juglindore, nuk pritën reshje në territorin e Shqipërisë edhe për ditën e sotme, madje edhe për ditët në vijim të paktën gjatë gjithë kësaj jave deri ditën e diel. Ka një sinjal për reshje pas datës 20, të shpresojmë që të kemi 2-3 ditë me reshje, pasi mungesja e reshje gjatë muajit janar është shumë problematike për rezervat ujore në Republikën e Shqipërisë. Për sa i përket temperaturave, vijojnë temperaturat tjene relativisht të freskëta, duke qenë se i mësuar gjatë dhjetorit me temperatura, pra që një muaj i ngrohtë dhe temperaturat të ngrohta të dhjetorit, vijojnë të jenë relativisht të freskëta gjatë natës dhe orëve të parë të mëngjesit. Megjithatë, për sa i përket vlerave tipike të janarit, ne jemi shumë më ngrohtë se sa një janar duhet të ishte. Temperaturat janë në pjesë më të madhe të zonave malore 0 dhe lehtësisht në 0, pra deri në -3 gradë Celsius, ndërkohë zona e ulët dhe bregdetare luhatet nga 3 deri në 7 gradë Celsius gjatë orëve të natës dhe mëngjesit. Mesdita, dje sot, por edhe për ditën e vijim, pritet që të jetë maksimumi rreth 15-16 gradë Celsius, kjo në zonat e ultërsirës, madje edhe në zonat malore, dhe mund të citojmë Kuksin, presim temperatura 11 apo 12 gradë Celsius, temperatura këto shumë të larta për muajin janar. Ky është informacioni jo vetëm për sot, por edhe pjesa e mbetur e kësaj jave, pra do të jetë pak a shumë një tablo dhe një situatë konstante kusheve të motit, por edhe vlerave termike në territorin e Shqipërisë, Arlind. Falenderoj, ishim me Tanja Porja. Me këto informacionet nderuar shikues, ne ndërkohë kemi mbritur në fund të ditarit orës 9. Ju kujtoj që të klikoni dhe faqen tonë të internetit, tek a2cnn.com do të gjeni detaje nga zhvillimet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.